këto i ki kry. Po. Tu është një pjatë për cilë se përime, një salat. Shumë bukur. Edhe jemi të pjesa e përgatitës mishit. Për ndryshe, mishin Shef Grande e marinon shumë, shumë maheret edhe ka sjell të marinum. Për mu e për valonin, ti sot që tos të kiprek. Nuk ka problem. Ani që shkesh, ani që shkesh. Për juve ka marrën përgatit. Klutna, ani ka pru vesh dytë, e adin që jom tërpijojk. Qysh unë e kombo që gjithë këtë vëgjët, ty hongër pak. Që po të thirë, po të thirë fura, po të thirë fura. Këto furat e frigo de luksit edhe të kalzojnë, hajde shtine mishin. Hajde të shojmë qysh, qka bën të ashti këtë? Të ashti, qështë përmenë edhe ti, dhe më thonë mishi për shak të qëndërshmërisë. Po? Me qëndru ma gjatë e në gjendje shkrirë, unë e mrajinaj. Po? Edhe atëherë mund me melonë se qëfar do kuhe mund me nevojitet. Një javë, dy javë, tre javë, kjo rrinë, do më thonë edhe nuk mund të më prish. Një para, një para, gratë, të ishim. Vela që dy ditë frish dërës, hohët mo aj. Marinoj e mirë, ose heq më se marinoj një brevlo, adin që shtojnë, dorë ka ma e mirë është ajo që i rezervohët. E rezervo, një shkonin bëk se, përse dhe u kryaj pa për. Ma, ma let. Ma let. Edhe tash vetëm kemi pjesën e pjekjes. Po? Më thonë që e pjekje nuk në merë shumë ko, edhe veç është i gatshëm. Ti i përdor produktet e frigës. Po, hajde tash ojmë qysh po ashtu se unë si kom të frigës. Ja, unë e prej si që kam fillu me punu, do më thonë me steak. Po? Kam fillu me njëherë me frigo deluxe, për arsye se ta mi kanë përmbush të aman kërkesat e mija, se qështë duhet më pjek një mishë i vicit, edhe i marinum një ko ma heret, për arsye që kjo pak leviz normë, dhe më thonë nivellet, që shka qenë mishë i fresë që është, që mund është me pjek në grellë ose në diqka, që të mishë më nuk me pjek në grellë. Jo, se nuk i ka lanë gjithë mërëna. Qashtë, nuk i ka lanë. Dhe më thonë i ka absorbu, i ka pjesën e mërëshme, e marinimi dhe më thonë që unë i ajep, i mbanë mërëna në ato gjusjat, lagështinë, ato gjonat, që në grillë nuk e lejen për medalë. Sa minuta e lenë këtu? Dhe më thonë tashtë që na që to e lojmë që të pjekje, më vartë në vajrësishë që të prinë kërkesë, dhe më thonë të klientit. Kjo për më pjek rirë i do ndikun nashta 5 minuta. Po. Për më pjek medium, ose kërkesa që është tamam për gjithë. Na krejt. Po, është 9 minuta, dhe më thonë që unë e kam veç në menyrë. Për 9 minuta, okej. Edhe pastaj tja, përsëria që të ato mëlmizat e tuja. Që jo është dashuria fundit. Nuk du me të veç, Akim Rena, po e di që herë në fundit kur kom qenë në restoranin tënë, ai djali që na shërbente ka qenë fantastik, tha 110 erza. Bravo, kupi merë. Qëto nuk është problem si e thaj nuk du me të vetë, unë nuk mëjmë i të regu të gjitha erëza se qëka janë, a bëdhin amo të gjitha janë erëzat malit. Shef Grande nuk mundët mi përmend 110 erëza këtu. Do i merë në Kosovë, do i merë jashtë. A është që ashtu kushti bjenë për jashtë, ta shkon vetë? Ja, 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 ne i bjenë normal të ashtje veç. Njërë unë veç kam zgjellë të ashtje, du më thonë, kemi organizu arjen. Shumë bukur, me 110 erëza, unë e shkova prap të mësafirjem. A di që ty kesh me valonin? Po, shumë ju knaqe. Edhe gjithë mund knaqe me valonin. Edhe unë e gjithë mund knaqe me valonin, pra ndaj po këthejmë të valonin. E qitua bën me ta prej qita qita? Pa tjetër. Qita më palni. Jo më tërpijojkë për qata. Tash, pjekja mishit vetëm ka përfundu. Edhe të nam betet vetëm me po se qka mundet me bo një furë Linox në një strukturë edhe një pjekje të mishit. Shika. Thonë këto i kitë të gjitha vlerat e mishit të rritëne, me aromë, ka fitu edhe vijat e bukra, edhe gjithë shka është gati. E jo në mbetet vetëm edhe rozmarina, edhe me uprej. Kjo është pjesa që e absorbon, do thonë që e runë mrenda në qusin, pjekjen e ka ta mamë që është dashtem medium, edhe i hedhim pak dashuri në fund, edhe gjithë ka është gojnë.